Sot në dritaren e doktorit do të jemi në një bisedë me mjekun Alfred Aga për të biseduar mbi shërbimet ORL, si dhe ndërhyrjet më të shpeshta kirurgjikale dhe problemet që lidhen me hundën, veshët dhe laringun. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje. Cilat janë rastet më të shpeshta që ju diagnostikoni në punën tuaj të përditshme? Atëherë, si fillim, megjithëse është tina e dimrit, në Prag, janë më të shpeshta rastet e pacientëve të cilët kanë probleme në rrugën e sipërme të frymëmarrjes. Pra bllokim hundësh, sekrecione, sinusitë të shpeshta, bllokimi i veshëve, pra otitët të mesme, infeksionet e fëmijëve, sidomos fëmijëve të moshës së kopshtit, pasi virozat e para komplikojnë gjithmonë me infeksionet të rrugës të sipërme. Dhe pjesa tjetër pastaj për cilën pra jemi edhe si klinik më specializuar janë rastet e pacientëve me smundje tumorale të kokës dhe qafës. Kjo pra është ajo puna e përditshme. A neglizhojnë pacientët kur shohin simptoma të drejtohen tek mjeku ORL? Mund të themi që vitet e fundit ndërgjegjësimi ka ardhur gjithmonë duke u rritur. Dhe kemi një përmirësim pra të kujdesit të pacientëve për shëndetin e tyre. Në qoftë se përpara shihim shumicën e rasteve stade, po flasim për tumoret, sepse për fëmijët e vegjël apo për patologjitë inflamatore, në shumicën e rasteve pacientit i drejtohen mjekut familjes apo mjekut të specialitetit të lagjeve. Por rastet tumorale kemi një ndërgjegjësim, po themi, pasi nuk vinë më në stadet tepër të avancuar, si që vinin para 5 vitesh apo 10 vitesh, por shohim shpesh edhe raste në stadi fillestare, stadi parë, stadi dytë, të cilës domosdoshmërisht kanë një prognozë më të mirë dhe një sukses më të lartë në trajtimin si kirurgjikal apo edhe me mjete tjera. Ju jeni specializuar në trajtimin e rasteve të tumorëve të laringut, siç e thatë edhe ju. Me çfarë shenjash paraqiten pacientët? Atëherë, si që thash, puna përditshme ka të bëjë me tumoret kokës qafës, jo vetëm me tumoret e laringut, pra përfshihen si tumoret e tiroides, duke filluar nga poshtë, tumoret e laringut, tumoret e faringut, të orofaringut, pjesës sipërme të gojës, të kavitetit oral të gjuhës, tumoret e gjendrave të pështymës dhe tumoret e hundës dhe sinusave paranazale, duke vazhduar më të thellë edhe me tumoret e gjendrës hipofizës, apo të bazës kraniale, pra tumoret që janë në kufi mes trurit dhe hundës, të cilat trajtohen nga ekipi ORL-s në disa raste të tjera në bashkëpunim me neurokirurgët, pra bëhet një ekip multidisiplinar, dhe këto janë pra patologjia më frekuente të cilën ne trajtojmë. Në raste të tumoret të laringut, që folëm më konkretisht, pirja duhanit dhe alkoolit është ndër faktorët kryesorë. Shkaktarët kryesorë, sidomos duhani. Dhe alkooli në disa raste, të mori i hipofaringut pra shpisa që fillon trakti tretës, aji është më i rezikuar nga alkooli. Në qofë se bashkohen këtë dy faktorë, pra me njëri tjetërin, kemi një rriti 20 fish të probabilitet që të smurim me tumor. Shpesh pacientët... A ka raste të njerëzve që nuk janë konsumues të këtyre dhe prapë shfaqin këtë lloj patologjie? Po, vitet e fundit ka një tendencë të rritjes të këtyre rasteve dhe shpjegimi është i infeksioneve virale. Pra shumë tumore tani po shfaqin si shkak i tumoreve i infeksioneve virale. Janë human papillomavirus, janë disa nërtipe të cilat kur pra i është pacienti është mbartës, jap një probabilitet që të transformohet në tumor. Siç është pra tumori i mitrës, me cilin bëhet vaksina e human papillomavirus, vitet e fundit tumori i orofaringut dhe i laringut, pjesës poshtme, por në përgjithësi i orofaringut, është rritur numri i këtyre raste për shkak të infeksioneve virale. Siç bëhet vaksinimi për femrat në moshë adoleshenciale për humën papillomavirus, kanë filluar disa programe edhe për tumorin e orofaringut dhe ne shohim që vetëm për moshat e vogla. Moshat e reja. Ideja është marrësh atë vaksinën në moshë të re, në mënyrë që të jeshim mbrojtur nga variantet më agresive të humën papillomavirus, e cila mund të transformohet në tumor.